Që kusë të ndëruar, mirë se vini në emisionin Jeta në Komunë. Jam bërë 2 vjetë që është zgjedhur kryetar komune Arif Gytiç, kryetari I komunës Mamushës. Qka pa të premtu para 2 vjetëve edhe si pas jush, qfar note për ajet një vetës? A keni mujtë me realizu? Kërkush ka besu që I zdo shpi ka me qenë me kubza. Kërkush ka besu që I rruga për autostrad do të regulohet, na ato në gati e kemi kry. Kur mendoni që ka mu kry sistemi I ujitjes për Mamushën? Mamusha e ka tokën qaq e bukur, qaq toka është me bereqet, e dini këtu dikun 200 hektarë, vetëm sera jonë, qeveria Republikës Kosovës, në këtë drejtim me zgatë dorën Mamushës edhe me thonë, komuna Mamushës, a e keni projektin gati për sistemin ujitjes? Po, hajde një bashkarisht, qka mujni ju me një mu? Ju, si kryetar komunës, po shkoni në asamble, pse? Pse s'ka nevoj, e kom në kryetartë aty, e kom drejtartë edhe e krym punë. Pse shkolla fillore në Mamush, e cila e ka pasur emnin Haxhi Ymer Lutfiu, që ka qenë patria shqiptar, në vitin 2013 e ka ndru emnin e tash e marë emnin Anadolu. Kush e paret, qaj e mshonë fillit, apo? Shteti Kosovës në mua e ka aprovu edhe letën njëftimet e në gjurë turke.